për bërja para është për shkëndijen. Në port me numër 20 është Marko Jovanovski. Me numër 2 Egzon Bejtullaui. Me numër 4 Nebi Mustafi. Me numër 5 Muarrem Bajrami. Me numër 6 Ardian Cuculli. Me numër 8 Artim Polozhani. Me numër 9 Goran Maznov. Me numër 11 Ardian Nuhiu. Me numër 12 Nderim Neçipi. Me numër 13 Shaqir Recepi dhe me numër 16 Jasir Selmani. Në pankin me numër 1 është Hadis Veli, me numër 7 Burhan Aliu, me numër 10 Burhan Emurlau, me numër 14 Ilir Gjemaili, me numër 15 Valmir Alili, numër 17 Bunjamin Shabani dhe numër 18 është Valon Zeqiri. Kapiteni skuadrës është Nebi Mustafi, kurse trajner Gjore Jovanovski.